Në monolog, një grua e pasur e lastuar që gjendet e vetme në natën e vitit të ri, vjell furinë dhe zhgënjimin e një jete në një zëngë bezdisëse. Kjo është historia monodramës Gruaja e Thyer, që u shfaq në mjediset e qendrës rinore Arka në Shkodër, në regjinë e Endri Çelës. Gruaja e Thyer është teksti i Simone de Beauvoir. Është një tekst jo teatral, por ne kemi gjetur një mundësi shumë të mirë për ta përshtatur dhe për ta bërë si një pjesë teatrale dhe flet për një grua në moshën 43 vjeç e cila ndodhet në një krizë identiteti. Shfaqja erdhi në interpretimin e aktores Adriana Tolka. Duke ndjekur shfaqje të tilla, mendoj që njeriu futet në refleksione, në munduar të shmangemi rrezikut që krijon një monodram e cila shpesh krijon monotoni duke qenë një aktor i vetëm, pasi shfaqja është e pasur. Përpos tekstit të mrekullueshëm të Simone de Beauvoir, ka një gjatësi kohore shumë të përshtatshme, sidomos për çmëritë e publikut shqiptar, është 55 minuta e gjatë. Gjithashtu ajo ka shumë elemente edhe të plastikës trupore dhe të lëvizjes dhe skenat kanë shumë thyerje me njëra tjetrën. Shfaqja kontemporane Gruaja e Thyer erdhi në kuadër të turit lëvizës në disa nga qytetet kryesore të vendit, të Teatrit Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahivogli.